I ka thonë Allahu Azza wa Jall Muhammedit alejhi selam kad na'lam ennehu la yahzunuke alladhi yaqulun se ty është tu të mërzit ajo çka po thonë njerëzit fe innehum la yukedhibuneke ata nuk të përgënjeshtrojnë ty Walakin adh-dhalimine bi ayati Allahi yajhadun. Zullumqarët argumentet e Allahut azza wa jall i kundërshtojnë. E kundërshtojnë Allahun azza wa jall. Ai Shef, njeri ban tan ditën harame, ti thu ka fol për mua, ka thon po më shan mua. Po merr vesh, ai është Allah na rujt, tu punu ditë e natë kundër rregullave të Allahut azza wa jall, e ti ankohesh Mua, mane men o musliman, zullumqarët, ata që s'e pasojnë dinin e Allahut azza wa jall, kundër Allahut azza wa jall punojnë, e ti po ankohesh. Të mërzit, po maje men që ata, ata i shkelin rregullat e Kuranit, i shkelin rregullat e Rasulit alejhi selam, tana anë, e ti po ankohesh që ty s'po të ngojnë, prej neve s'po mësojnë. Lusim Allahun azza wa jall me na bo prej muslimanëve të mirë.